Sa do t'i themi ne Allahut madhërisëm kur t'i dalim përpara? Po profeti alayhis salam në një transmetim të vërtetë, asnjëri për ju thot, vetë se do e keti çast që do t'i dalit madhit Zot përpara. Wa laysa bainahu wa bainahu turjama. Dhe robi tani i përulur përpara Sundusit madh gjithësisë, hadithi saktë i profetit alayhis salam thot do të kthehet me pa gjastë. E s'do shikoj asgjë thot për vetë se veprat e veta që i ka bërë. Pastaj thot kthehet në të majën e tij robi me shpresë, po shikon diçka asgjë tjetër, thot nuk shef vetë se veprat e veta që i ka bërë. Pastaj thot sheh përpara ti dhe nuk shef asgjë tjetër përveç se zgjat në xhenet. Pra këto vepra të jaftas e majtas, varet çka vepru se atje mund shkosh. Kjo është skenë që do të jemi ne, gjithsecili ka thënë, kushtoj qoftë s'ka nevojë as për përkthyes, do të jetë përpara të madhit Zot. Dhe i madhi Allah do të na thotë pse u afrove ke ky gjina, pse e bëre këtë haram, pse s'ju largove këtij vesi, pse u mashtrove me këtë epsh të keq. Ka thonë profeti e mbyll hadithin dhe ka thonë, friksojuni Zotit, rregullojini raportet me Zotin që oftë duke thonë zakatin gjysmë hurme. Se veprat e mira i fshin ato që janë këqija. Por në të njëjtën kohë çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit derisa t'japim shpirt do të më i thonë të madhi Zot, pa drejtësi kemi bërë në tokë shumë. Qofse ti s'na fal, qofse ti s'na mëshiron, ne mbesim fajtor dhe shkatror.